Me rikthimin e studentëve për të ndjekur vitin e ri akademik, që ndryshe nga viti i kaluar do të zhvillohet në auditor, është rritur interesi për banesa me qira në Durrës. Studentët e ardhur nga qytetet e tjera kërkojnë të marrin një shtëpi me qira në qytetin bregdetar, dhe kjo gjë reflektohet edhe tek agjencitë imobilare. Administratori i një agjencie imobilare, Florian Tahiri, thotë se kërkesat u rritën menjëherë, sapo përcaktuat data për fillimin e vitit të ri akademik. Ky vit i ri akademik për tregun imobiliar në Durrës ka pasur një interesim të jashtëzakonshëm, për vetë faktin sepse këtë vit dihet që leksionet do jenë fizikisht, pra nuk është më online, po do bëhen fizikisht, dhe qyteti Durrësit, më saktë Universiteti i Durrësit, duke qenë universiteti i dytë më i madh për sa i përket në Republikën e Shqipërisë, ku flitet për rreth 20.000 studentë, pa diskutim që ka pasur një lëvizje apo një kërkesë lart për sa i përket pjesës qerave dhe sidomos studentëve. Tahiri thotë se edhe tregu imobiliar njohi me një rritje pas periudhës së vështirë që kaloi çdo sektor tjetër për shkak të pandemisë. Në muajt e parë, kur nisi pandemia, pa diskutim që pati një lloj ngrirje sektori, ku një pjesë e mirë njerëzve nuk e dite se çfarë do ndodhi, si do ndodhi, sa kohë do zgjasi izolimi, dhe dihet që edhe tregu psoi një tkurrje, apo themi, apo një ngrirje më saktë. Ndërkohë që me një herë mbasi u liruan masat, majmen në maj të vitit të kaluar, ku pjesa më e madhe e aktiviteteve pak a shumë filloi normaliteti, automatikisht dhe sektori imobiliar pati një bum, po themi, apo një rritje. Ndërkohë që nga një moment nuk ka pasur më absolutisht asnjë lloj problemi, ka ato muajt e vet ku ka ulje të ngritjes si sektor, po që pandemia tashmë nuk ka influencuar dhe nuk ndikon absolutisht. Nga ana tjetër, Tahiri flet edhe për blerjen e banesave në vijën e parë të bregdetit, interes që shfaqet nga investitorët apo blerësit e huaj. Nëse flasim për nivelin mesatar të familjeve shqiptare, ose më saktë për qytetin e Durrësit, kemi familje që të cilat kryesisht kërkojnë 2+1-she në një buxhet diku te 50 deri në 60.000 euro. Dhe kuptohet që gati pjesa më e madhe e gjithë këtë gjë e arrin nëpërmjet kredisë. Kjo është kërkesa baze e tregut, ndërkohë që ka edhe për apartamente luksoze, ku kryesisht flitet për zonën e qendrës, Volgës, apo zonën e plajit vit par pamje nga deti. Dhe këtu, në këtë sektor, kanë ndiku dhe shtetasit e huaj, të cilët kanë ardhur dhe kanë filluar të blejnë në qytetin e Durrësit, sidomos apartamentet, si kurse thashtë, që janë me pamje nga deti, pra sa ma afer detit, ato janë gjuajtur kryesisht nga investitorët e huaj, ose për themi shtetas të huaj, cilët kanë pasur dëshirë që të investojnë në qytetin tonë. Me rritjen e kërkesës për banesa me qira apo në shitje, duket se qyteti të Durrësit po i rikthehet vitaliteti.